Kompania ajrore Qi Airlines do të jetë linja e parë që nis operimin nga aeroporti ndërkombëtar i Vlorës. Sipas njoftimit zyrtar, fluturime direkte Vlorë-Zyri do të nisin në 26 qershor 2026 dhe do të operohen 2 herë në javë deri në muaj 23 tetor 2026. Ky zhvillim konsiderohet një hap i rëndësishëm drejt funksionalizimit të plotë të aeroportit dhe forcimit të lidhjeve ajrore ndërkombëtare, sidomos me Zvicrën, i treg kyç për turizmin dhe vizitat familjare. Drejtori i përgjithshëm ekzekutiv i aeroportit ndërkombëtar të Vlorës, Valon Luka, u shpreh se ky bashkëpunim shënon një etapë të re për aeroportin dhe zhvillimin e rajonit, e shtoi se aeroporti synon të ofrojë shërbime cilësore dhe një eksperiencë bashkëkohore udhtimi, ndërsa linja e re pritet të ndikojë pozitivisht në rritjen e turizmit dhe ekonomisë lokale. Biletat për fluturimet të Vlorë-Zyri janë tashmë të hapura për rezervim, ndërsa aeroporti përgatitet të mirëpres pasagjerët e parë. Më 8 maj 2025 u realizua fluturimi i parë certifikues në këtë aeroport, ndërkohë punimet për ndërtimin e aeroportit ndërkombëtar të Vlorës vazhdojnë me fokus krijimin e një infrastrukture moderne dhe të shndrueshme sipas standardeve ndërkombëtare, që do të shërbejë si një portë e re hyrëse për Rivierën Shqiptare.